Kanë mjaftuar 15 minuta breshër pas ditën e së premtes për të dëmtuar mbi 160 hektar të kultivuara me pjeshk në zonën e Barbullinjës në njësinë administrative Fjershegan. Mund ta quajmë katastrofë. Jemi te nektarinët, qa janë që kanë lidhur kokrat, shife vetë, të shikoj shtetit të gjithë, ku e këtë tërë lastari, qesh me kokra, nëse gjenë një kokrë të pa dëmtuar, po thuj se demi është 99%, 1%, po flasë për t'i bërë qefin vetës që kemi shpërtuar që të marrim ndoshta në shpenzim të vogël për plerat. Është kolosal, nuk ka ku të vejmë me. Demi duket, të regojmë dhe kamerës, se të janë kokrat që për 10 ditë fillojnë e rallohen. Demi që pa pare, ishe shumë kolosal. Ska, nuk është pëtur. Janë pak në 4 vere atjetë që janë të hershme. Deme duken, janë deme të cilat mund të themi që janë deri në 100%. Ne kemi ngritur një grup pune për të kontaktuar me çdo fermer, duke i verifikuar në terren dhe duke i pyetur fermerët për demin që është bërë. Që kështu ne do vazhdojmë deri në procedurën në përfundimtare që të shikojmë saktësisht numrin e fermerëve që janë dëmtuar. Po thuj se është 100% e dëmtuar produkti. Ky është një fenomen që pritet ndodh më shpesh për shkak të ndryshimeve klimatike. Është një nga shkaqet, një nga fenomenet që ka larguar çdo vit, largon bujq nga bujqësia dhe nga Shqipëria. Jemi përballë faktit që deri tani për të parandaluar këtë fenomen dhe për të ndarë pasojat me bujkun, për mos ia lënë gjithë peshën bujkut, nuk është bërë asgjë. Bujku deri tani përballë dëmeve nga fatkeqësitë natyrore ka qenë i vetëm përballë tyre dhe si ekonomi vulnerabël që është, vetëm zgjidhje ka patur që të braktisë bujqësinë, sepse ky fermeri që pret të arrurat e vitit nga kjo parcel, sepse 3 lymto kanë fermerët tek ne. I kam mbjellë pjeshka dhe mund të siguron dhe minimumin e tarëve nga shitja e prodhimit, këtë vit kam mbaruar punë.